arsimi në NATO, jo vetëm që prodhon marrëdhënie të mira ndërëtnike, por edhe ndërfshinësore dhe në tërë rajonin e Ballkanit Perëndimor, se nuk është larg Ukraina. Në vitin 2014 tha se Ukraina nuk është larg, të njëjtin qëndrim po mba edhe sot. Kreu i BDI Sali Ahmeti sqaroi se pse kishte thënë një gjë të tillë. Mbasë o duk dikur shaka, por vërtet me keqardhje para 8 vitesh e kam parë analizat që bënin studius për fat të keq gjërat kanë shkuar keq dhe sot po rrezikohet paqja në planet. Se a do të ketë implikime në rajon sulmi rus në Ukrainë, Ahmeti thotë se nuk do të ketë ndonjë rrezik të drejtë për drejtë. Sa i takon refugjatëve, a i vlerëson se ata do të jenë të mirë pritur në shtetin tonë. Ne e kemi provuar se si është lufta, kemi provuar se si na dilnin në krah vendet që na përkrahnin. Luftën tonë të drejtë, po edhe që përkrahnjën të gjithë refugjatët, dhe s'domend që Ukrainasit, refugjatët Ukrainas do të pritën dhe do të trajtohen në vendin tonë. Përsa i takon rrezikut në rajonin tonë, mendoj që rrezik i drejtë përse drejtë nuk ka. Ahmeti këto komente i bëri në Universitetin e Tetovës gjatë promovimit të librit e drejta ndërkombëtare private, pjesa e posaçme, të bashkautorëve Arbër Ademi, Hajreddin Kuçi dhe Aslan Bilali.